Specialistët për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar mësohet se bën dalimin e shtetasit të shpallu në kërkime iniciale të GSH 33 vjeç balues në Gjilan të Kosovës. Qukata e Durrësit i ka caktuar këti shtetasi masën e arestit me burg për veprën penale, falsifikimi dokumentave dhe falsifikimi letër njoftimeve, pasaportave ose i vizave. Specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë Durrës mësohet se arestuan në flagrancë shtetasin me iniciale GJ, 43 vjeç, banues në Durrës, pasi akuzohet se ka vjedhur një pajisje kompjuterike në një servis për automjet. Pajisja u sekuestrua në cilësin e provës materiale. Materialet i kaluan prokuroris pran gjukatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprimet të mëtejshme.